qysh ka qenë realizimi i videoklipit, qysh kanë qenë, me cilë bashkëpunëtor keni punu, saj përket video, saj përket tekstit, muzikës? Po, tekstin dhe vjen melodike ma ka bërë Shaqir Cervadiku, kurse gjirimin e ka bërë, e kemi bërë me Blerin Gjinupsin, ingjizimet janë pak në Bruxelles, në qytet pak në Ferizaj, po bashkë kur kemi qenë për me bo klipin, u morën dhe mosa për shkak Covidit, kena pos pak problem se u mbyllën këtë restorantat, po ja dalëm, do me thonë pak aty, u mundunëm, po mirë, nuk është edhe keqë. I ardhë koha edhe me u publiku, po që ishin reagimet e njerëzve për që të seshtë, atyre që ju dëgjuan, që ju ponë, aqë më tepër që edhe më të veçan të bëmë fakti që jeni nën dhe bi. Po, po, falemderit. Konga o mërë pritë shumë mirë se edhe është e ndishme, sidomos për të gjithë nënat që janë në gurbet, i prejk të gjithë se krejt kanë emosione, përshkak se mundohen sa ma shumë punojnë me fmi, e gjithmonë mundohen që ta dunë edhe Kosovën, t'i kthejmë ato tradita tona, t'i kemi sa herë që mos t'i humbim, mirë. Albiona, që shënë reagimet nga rrethi, shoqëria, familjarët? Në kanë pëlqy krejtëve konga. Se është tira e parë që pëtë shuhin në një këngë edhe një videoklip. Krejtëve jo kanë pëlqy konga, krejtë. Cilat kënë komentët që të kanë bo ma shumë për shtypje? Që kanë tonë, a, të kena po bashkë me momin, se... A këta shoqëdërimia nuk din që unë jam shumë e lehtë me momin, tani kërë e kanë po alat... Po në fakt duke nisi me qenë shoqë, jo si me qenë anë dhe di. Falem dirit. Tani kanë tonë sa mirë, ti gjithë e lehtë me momin e krejtë. Qëka e ka bu edhe më të veçantë faktin që ju dyja me qenë shumë të lidhura me njëra tjetër? Në fakt të gjitha vajzat janë të lidhura me në nënë tyre, por me qenë si shoqë, kjo ndodhë pak më rralë. Po, sa herë unë komponu shumë me këtë Albionën, përshkak se kjo mirët edhe me modelizëm në Bruxelles. Aty këna fillu gjithmonë bashkë, mi marë takimet e këtu gjithmonë unë jam kujdesë. E sa herë o konë doshtë më konë mëropa saj, po tashtë mërë dita që kjo më konë mëropa me je. Edhe tashtë bashkëpunën bashkë. Sa keni gjutë për bashkët të më punë? Sepse jo gjithmonë mes bashkëpunëtorve mundët me qenë gjuhe për bashkët, dikush e ka një ide tjetër e dikush një tjetër, jo mu po më pëlqenë që shto, jo vëlla mu po më pëlqenë shto. Ashtu të është, po mirë se komunikojnë bashkë edhe ndëgjojmë njëna tjetër, në më kjo në lidhë halo ma shumë. Albion, mami, boni publike që të mirësh me modelizëm në Belgjikë, por qëka tjetër bën atje? Qysh është jeta jote për gjithësësht atje? Po, në mirëna me modelizëm, që ta mami jam, edhe me studime. Do me thonë, ka njerë umë thirin, kur së kam për shambëllë me studime punë, umë thirin më shku vikendit me bo foto,